Pozita të njëshme akoma nuk është mësua me rol e saj të rivi. Dhe kjo është për faktin për dy arsye. Qëndrimi i gjatë në pushtet ja ka kriju menësin që e, ata të të mbesin gjithmonë aty ku janë. Dërsa roli i ri në opozit kanë gjetur mes një hendeku të madh sepse ndryshimet të mëdha politike dhe heqja e figurës kryesore politike, atëherë ata e lënë me një mungesë dhe me një paaftësi për një kundërpërgjigje ndaj qeverisë. Mirpo në anën tjetër opozita tani është më po ashtu edhe nuk është shumë e gatshme që ta rrëzoj pushtetin, pas çka nuk i ka votat. Sepse ardha e tyre në pushtet tani është në një kohë kur ko është në një kohë tërbota është realisht në një ku krizë, mirë po në anën tjetër dëshërën që marveshin e finali me Sërbin të jalen e dorë levizës vetë vendose që është tani në pushtet. Kjo qështje, kërkojnë djesë të pot në ndërprej edhe bëmë, bon, kjo qështje si kur e friksan opozitën? Qështja marveshjet, po, marvesha me Sërbin nuk do tjetë ideale.